Korrupsioni vjen të mbetet një shqetësim madhor në Shqipëri. Është ky konkluzioni i raportit të fundit të publikuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Korrupsioni në Shqipëri është zeruar ndjeshëm. Janë këto gjetjet shqetësuese të vërtetimit të Bankës Botërore në bashkëpunim me Bergj, sipas të cilës Shqipëria renditet në vend të dytë pas Zambisë për nivelin më të lartë të rishfetit. Korrupsioni është i hapur në të gjitha degët e shtetit shqiptar. Lufta kundër korrupsionit është angazhimi kryesor para shqiptarëve. Ne do të japim mbështetje të plotë strukturës posaçme antikorrupsion, financiare, politike, legjislative, për të vënë parapërgjegjësisë ligjore dhe penale të gjithë ata që kanë abuzuar me besimin dhe pasurinë e shqiptarëve. Ne do të themelojmë, sipas praktikave më të mira, njësinë e zbulimit dhe rikuperimit të pasurive të vjedhura për të gjurmuar kudo pasuritë e vjedhura shqiptarëve dhe për t'i rikthyer ato arkës publike. Me parimin ndiq para dhe me vetimin e politikanëve, do të spastrojmë parlamentin, qeverisjen qendrore dhe lokale nga politikanët e korruptuar të pasuruar në kurrisë të shqiptarëve. Dhe ne do ta shndrojmë kontrollin e lartë të shtetit, që sot ka fuqi rekomanduese në një gjykatë të kontrollit të shtetit me fuqi ekzekutive, vendimet e cilit do të zbatohen menjëherë dhe pas një pikpyetje nga qeveria e ardhshme dhe nga çdo instancë e shtetit shqiptar. Lufta kundër korrupsionit, këtij kanceri që shkatron të sotme dhe të nesëm e shqiptarëve, është zotimi ynë kryesor, sepse Shqipëria dhe shqiptarët meritojnë më shumë.